Tisa e kurrizhimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë në mënyrë për të zgjidhur mosmarrveshjet mes dy vendeve u diskutua fillimisht në vitin 2018 nga dy presidentët, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić, megjithëse gjeti pak mbështetje mes disa konjunkturave slave dhe jo vetëm. Por teksa duke e arkivuar një herë përgjithmonë, ideja po përmendet sërish pas fitores së Donald Trump në zgjedhjet amerikane. Deputeti i Komisionit i Jashtëm nga AK-ja, Time Kadria, vlerëson se Kosova është e njohur nga rreth 120 shtete në tërësinë e saj territoriale dhe se Shtetet Bashkuara nuk do të prishin ekuilibrat me propozimet si e shkëmbimit territoreve, ndërsa politologja Magbule Shkodra thotë se administrata e Trumpit në asnjë mënyrë nuk do të mbështesë idenë, pasi çdo përpjekje për lëvizje të kufive në Ballkan mund të çojë në konflikt. Shkodra vlerëson si shumë të rëndësishme që administrata e re të garantojë se çdo marrëveshje mundësore mes Kosovës dhe Serbisë nuk do të jetë në linja etnike. Zëdhënësi BE-s Peter Stano ka folur sot për çështjen e masave që janë vendosur ndaj Kosovës. Stano ka thënë se heqja e tyre është ende në shqyrtim dhe se diskutimet po vazhdojnë. Çështja e masave është ende në shqyrtim në Këshill, kjo do të thotë se është duke u debatuar dhe vendoset nga vendet anëtare të BE-s, pavarësisht se kush skadon mandatin institucioneve aktuale europiane, deklaroi Peter Stano.